Na kem sanksione, sepse na s'kena ditë me shit kauzën tonë drejt. Dhe kush s'ka ditë? S'ka ditë Albin Kurti. Po, menaxheri i shtetit. U bërryt para se me shku atje. Ti njëherë mos u bërryt, deri t'afrohesh atje. Kur t'afrohesh krye punën, edhe mos u bërryt hiç. Dhe krye punën edhe miqtë maj për Qa është, është. Mos bën po tjerë, bravo. A keni nejt me edhe një taku me Hashim Thaçin para luftës edhe pas luftës? Po mre, me Hashim Thaçin para luftës, ai u konë shok i gjeneratës, kem nejt, ai s'u konë i njefshëm, ai u konë Forum Rinor bashkë me mu, bile ka pas... Pa, konë LDK Hashimi, po? Po mre, ai ka pas tentu m'u bo dhe kryetar. Kryetar. E s'u konë pas bo. U pas bon për një kohë, po u konë bo jashtë ligjshëm ose jashtë statutit, edhe e kanë pas rrëzu prap, edhe gjatë luftës jemi taku, edhe pas luftës, jemi taku, jemi konë dhe në zyre tina. Hmm. Kemi nejt, në gjë, në Hashimin mirë, Ata e më mu. Edhe këtë problemin e kam pas se familjet tona njihen në mes vete, në njihem edhe familjen edhe prejardhjen e, e dim edhe kush u konë baba, e babgjyshi, babgjyshi jem, e babgjyshi tije, unë i kam dajt e babgjyshit mbroj. E pse? Dajt e babgjyshit tem i kam mbroj. Mbroj? Po bashkë mbroj. Në më piraga që po. ka dajt e vet mbroj. Më do i ka shalë, ne kena ata, ata janë thaqë, për po ne kemë shalë. E, Se unë dy fise janë duja. Me Sami Lushtakun, generalin, ki raportet mira? Po, unë kom pas gjithë raportet mira me Samin, ne nuk na ka nda politika me Sami Lushtakun. Sepse ai ka pas, e ka dashtë Enver Hoxhën, në sekundë. Edhe ai ka qenë kundër komunikatës? Jo, kundër, po e ka nënshkru, i vetmi njeri i pari që ka nënshkru kundër komunikatës dhe ka ardhë konflikt me shtabin e përgjithshëm, o Samia. Bravo. Kjo meriton të atë gjigje. Dhe unë e falenderoj ka im shku e falenderoj edhe zot dhe zot edhe dje të gjithë kohën e falenderoj sepse në atë kohë kun kogja problem. Me nënshkru, me dal kundër shtabit përgjithshëm ose kundër një komunikate të shtabit përgjithshëm. Po. Edhe është Dhe tash ishte edhe një komunikatë e numër 45 dhe më keq. Po ç'do të me dal. Jo, më jemi kqyr. Po, para se me kalu aty, domethënë Sami Lushtaku nuk diskutohet që ka qenë luftari i orëve të para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, bashkë me ty. Se ti ka shkruar që përmend, është ashtu ajo? Po, e vërtetë. Po. Se një avokat, domethënë që e kena pas para dy javëve, ka orë ka thonë që kush më thotë mua që e ka po Sami Lushtakun qoftë edhe një orë në luftë, në front të luftës, unë e tham të kundërtën, domethënë demek pi bie kjo që ai Ai the kjo unë jam kundër proje Samis, ata kanë probleme mes veti dhe ato problemet mes veti që i kanë ato janë çështje tyre, unë s'përzina në probleme që nuk jam, unë i treti nuk jam problemet. E vërtet po ai nuk mund me ditë më mirë se ti. Po ta shpjegoj unë. Po. Në vitin 1993 është krye aksioni në të rruga e trenit në Drenas. Edhe e ka bo Sami Lushtaku me shokë vet. Bravo. Në vitin 1993. Mm. Samia u kthy pe lufte, në luftë pe Gjermanie, masi vra Ademi. Dhe unë me Samin jena shku në Prekaz, dikun ka 28 marsa, nuk e di sa u konë, po Ademi u vra me 5, po. Tani dhe në 7, 8 që janë bo varrimit, ata e kanë majtë pomën në Minhen të Rifatit, 5-6 ditë, 3-4 ditë të sot, dhe në bo bashkë në orë, Shqipni, pe Shqipni, dikun, në Drenicë kanë mrri dikun sigurisht me të 20-in, se di s'ta do dhe mars, ose 23 4. Tani edhe disa ditë kanë e aty, po unë, Musli Geci, Afrim Geci, Sait Jashari, Jena nis pej Likovci me shku në Prekaz. Edhe jena nalë në Krushevc se ka një nip Samia, edhe ai tash është një anë dentist, një anë TMK. Edhe jena nalë aty, kem hongër darkë, edhe që aty ka hjek fotografinë e Ibrahim Rugovës, ka po fish, fish, ka shti ka për. Samia? Po. Dhe me thonë është problemi që e jo vetëm aty, po në periudha Drenicës, është bo luftë me fotografitë Ibrahim Rugovës. Ka pos plak që ka thonë kalle krejt shpinë se kur s'keni me hjek. Dhe kjo ka qenë ajo që OMLK-ja e ka pru. Hmm. Ajo OMLK-ja që dhe më organizata marxist-leniniste. Hmm. Ata, sepse është edhe një problem qytetërisht që duhet studim. Qëre, këta komunistat dhe majtistat Këta livduhen që e kanë ru Shqipnin. Hmm. Po në kohën e nacionalistave Shqipnia e ka pas 74.000 km katror. 74.000 km. Në Kosovën, në vilajetin e Kosovës, që u konë bashkë me Shqipnin atë kohë, janë hapë gjitha shkolla. Ernest Koliqi, një nacionalist, i ka hapë gjitha shkolla. Dhe hmm. tash, Janë udhët që ne duhet me i studiu, cilat janë udhët, për shembull. Mm. Është udha e Leninit, e Marksit e Engelsit, e Titës e Enver Hoxhës, e Fadil Hoxhës, E Dushan Mugosha e Milladin Popoviqit, dhe janë udhë e Mitat Frashit, Xhafer Devës, Shaban Polluzhës, Mehmet Gadicës, Ibrahim Rugovës, Adem Jasharit, Zahir Pajazitit e Sali Çekut, që të ndohën udhë. Dhe tash, na jena në qëtë udhën e Mitat Frashit, na jena në qëtë udhën e Xhafer Devës, Shaban Polluzhës, Mehmet Gadicës, Bajraktarit Llaushës, Adem Jasharit, Sali Çekut, Ibrahim Rugovës, e Zahir Pajazitit. Edhe ata janë në udhën e Enver Hoxhës, Dushan Mugoshës, Titës, Mladen Popoviqit. Mladen Popoviqit, tash që në prish, Fadil Hoxhës, edhe tash që në prish në me veti, unë nuk kam vaj, po dhe në 49 është në Shqipni, edhe, edhe në Kosovë, edhe në Jugosllavi, është piskot Tito Enver Stalin. Dhe në 49, Tito Enver Stalin, edhe një parullë kam që të shkrune, 1946 në Shqipni. Na, na, na ndihmove Tito që të arrim, të, të arrim lirin. Dhe tani ata thojnë, nacionalista më nën me thonë jeni, jeni titista. Po çfarë titista më nën? E na ka mbyt Tito, na ka vro krejt familjen, na ka pre, na ka shkatërru krejt. Kur shkolla s'na ka lënë. Po. Dash këta thojnë, domethënë këta marksistat, e kur u prishën Enver Hoxha me Titën, këta nuk ju prish për Kosovë. Për Stalinin ju prish. Hmm. Tani thojnë për Kosovë. Çfarë Kosovë? Për Stalinin. Ai Stalini u kon pas Tita u kon pas prish me Stalinin, këta u bënë me Stalinin e shojshin Titën. Po. E kush e sheh këtë emision mund me thonë qysh Gani Geci domethënë shok, edhe mik i mirë me Sami Lushtakun me Hashimin ju. Po nuk u kose, te a tha diçka e ka shkruar Samia po. ka nënshkru kundër komunikatës. E vërtet. E tash, qysh me konën edhe me aton që e ka shkru komunikatën edhe me këto që ko e ka kundërshtu. Domethënë, sigur dje që... Sa mund me konë, të Samia ka... Vetë më bujna, po, po, po. ja duhet me konë ato që ka shkru shak, ja me këto që ka, e ka kundërshtu. E, ke shpjegu shumë herë nëpër studio televizive, për të unë s'e ke thonë asnjëherë. Pse në konë shpe, Kadri Veseli edhe Hashim Thaçi, Dalmi në temë fillim që që tham ato. Se e lam si në gjysë, po kom pas spjegu sepse këtë problemi të komunikata. Atëherë kon Azem Syla, ata thëshin s'u ka Azem Syla, jo Azem Syla, jo Rexhep Selimi, jo Hashim Thaçi, tani Milaim Zeka, jo s'u ka ky, po ky, i ka thonë ky kështu, dhe u zbulu e vërteta, domethënë tash e vërteta u dal në televizion. Na nuk po mujna me ik asaj na që thonë duka gjetë, apo mundesh me ik? S'po mundesh me ik asaj që thonë përpara prokurorës, s'u në ikë, s'u kom thonë. Nëse Rexhep Selimi ka unë. Nuk mujt me ditë kush ka shkruar komunikatën. Për me ditë nuk ka shkruar komunikatën, nuk kom dashur me konë atje në shtab përgjithshëm. Më bë antar i shtabit, tani me dal më bë Gani Gec, e tani më shkru kundër veti. Nuk s'kom mujt. Ata e kanë ditë, ata që janë në shtab. Ata po flasin për një tjetër, Që po thujnë ata, a cila ma vërtet ata? E ata janë konë në të të pas e konë? Janë konë në tjetë lagecit, nuk janë konë, për në tjetë lagecit edhe aty, tash edhe ma herët, kemi diskutu këtë qëto çështje që ai diskutova që tash këtu. Po. Asnjë, asnjë prezje, asnjë pikë nuk ka pos qëtu.